Mirëdita dhe mirëseerdhët, jemi në MCN Ekonomie, në takimin e parë për këtë javë dhe sot do të flasim për prodhimin e qumshtit, por edhe të nën produkteve që dalin pikërisht nga qumshti, pra për përponimin. Aktualisht në treg ka munges të qumshtit të lopës. Do të shohim se si përballet kjo industri pikërisht në mungesën që vjen nga ky element. Në nisje do të kemi një deklaratë të bërë nga sekretari i përgjithshëm i industrisë së përponimit të qumshtit dhe më pas me të ftuarit tan për sot do e komentojmë. Se do të vazhdohet me këtë situatë. Do të jetë shumë të vështira zgjidhjet si për sektorin e prodhimit të qumshit, ashtu dhe sektorin e përpunimit të qumshit. Prandaj ndërhyrjet duhet të jenë sa më të shpejta. Nëse ne do të deri tani, gjitha kompanitë kanë bërë maksimumin, duke sakrifikuar në lidhje me kostot dhe operimin e tyre për të garantuar produktet në racat e marketeve dhe supermarketeve dhe për të bërë maksimumin për të mos patur çmime të shtuara për konsumatorët final. Por nëse do të vazhdohet në këtë ritëm dhe nuk do të kemi ndërhyrje dhe do të kemi një paksim përsëri të numrit të krerëve dhe sasisë prodhuar të qumshit, secili operator që është në treg do të bëjë llogaritjet e veta në varësi të kostove, produkteve, lëndës së parë që e përdor dhe gjithashtu pozicionit apo distancave nga i merr lëndën e parë nga fermerët dhe ku çon produktet finale, dhe do të kenë llogaritjet e tyre për të vendosur në lidhje me çmimet që do të operojnë në treg. Qumshit e kosi janë të produktet më të konsumuara dhe janë pjesë e produkteve të shportës. Ajo që ne mund të themi është që vetë veçanërisht natyra e konsumatorëve shqiptarë që i kanë përditë në tryezat e tyre, prandaj edhe ne kemi kërkuar që të kishte ndërhyrje si më të vëshë në shitje në sektorin e qumshit, ashtu dhe në subvencionet e shkuara për sektorin e prodhimit qumshit, e cila do të bënte të mundur që të kishin çmime më të arsyeshme për konsumatorin final. Dhe për ta komentuar më tej situatën, në studio më është bashkuar zonja Ilda Dhori, deputete e qarkut të Fierit e Partisë Demokratike. Zonja Dhori, faleminderit që jeni me mua sot. Faleminderit, ju falenderoj. Ndërkohë, pjesë të diskutimit do të kemi edhe zonjën Teuta Nunaj Kortoçi, ekspert e ekonomie, po ashtu edhe zotin Eduard Çarka, ekspert bujqësie, dhe zotin Dashamir Çela, fermer. Mirëdita të gjithëve dhe pikërisht me zotin Çela do e nisim. Zoti Çela, ju jeni fermer vet. Pse jemi sot në këtë situatë, të cilën jemi dhe duke diskutuar? Pra çfarë ka ndodhur që kemi ardhur te pika e mungesës së qumshtit? Po ne faktikisht kemi diku dhe në 2018 dhe këte kemi marrë një sërë masash, qeveria të nga marrë një sërë masash kundra fermerve shqiptar, si për shemë në subvencionimin e qumshit, një pasur me litrë qumshit, 100 lek për litrë, së 10 lek të reja për litrë dhe në i hoqin fare kanë qumshit 100 lek për kërë lopë. Pas ta e rëdi pandemija 2020, në 2021, po gjithashtu ko luftë, jo patëm probleme shumë të mëdha, erdhi çmimi i naftës pisej gati 2300 lek, 2400 lek, po erdhi lufta në Ukrainë, lufta të vetë Shqipëri, çmimet e inputeve bujësori kanë arritur 300%, si për shembull DAP-i, urea, superfosfati. Pra edhe njëherë, më fal, dhe njëherë që të jemi pak të qartë, nëse mund t'i përmendi me zëra kostot që janë rritur. Pra është rritur nafta, thatë ju. Tjetër? Nga 1500 nga shkur 2300 lek. E qartë. Dakor. Plerat kimik, si për shemë blektoria kja mu, për shemë përdor DAP, ure, në superfosfat. Superfosfati ka qenë 18.000 lek, ku Itali sot ka vajtë 12.000 lek, 22.000 lek. DAP ka qenë diku tek 60.000 lek dhe sot është 130.000 lek. Ureja ka qenë 25.000 lek dhe sot është 130.000 lek. To janë 300% çmimet të rritura, dhe më. Ku da zë tjetër? Da zë ujë vaditjes. Shqipëria ka munges të madhe, munges të teksuar të vaditjes, dhe mos me hardu, nëse, si që vjet, vit pas vit, klima po ndryshon, dhe kemi të atësira të mba. Sko të jemi në muaj në ndorë, dhe me në 5 në ndorë, dhe akoma në kemi të atësirë. Po, shtë atësirë, po. Qmime dhe dritra, po, gjithashtu të me rritjën e kështëve të kërë, si do mos naftës dhe të kërë, të një, gjithashtu nga to kam marrë rritet gjatë zakonisht, gati 100%. Jo në gjatë po prapa është, kështu që vektoria shkoj i, do më dhe në shkoj e funktore, më së mencionimi e arë në anë a kjeve rrisë, është dhe ajo do më dhe një shtytje drejtë fundimentimit të shumë për mërëve, në kështu që përpasoj ka mungesa të matë të nëshin.
Ju kur shisni? Kur shisni ju? Ne shisni te fabrika Erzeni, faktikisht. Po? Një fabrikë shumë e mirë, po, po vjen ora, po e kthejnë edhe këtem fasoneritë, më anë se s'ka, s'ka ku mbledhë qumësht, i porton qumësht në Italia, në Serbia, hirë, qa i portojnë, se nëse ti asun, dhe përpasojnë ne lektorë shqiptarë për në falimentojnë. Ju sa krerë lopë keni? Unë mentalisht kam 20 krerë, lopë dhe viqa, për me shtjera të manë për remon. Kemi problem tjetër prapë, do me anë tek importi lopëve të qumshit. Ne kemi mungesa për nga të qumshit, i që qeme rria ka vend 500 euro taqë zdogane për një lopë qumshtire ka bjesh në Bashkimi Europian të Qumshit Shqipëri. Në duke me kënë një lejtë të vëshen e qumshit Serbit dhe në për të limuar Serbin, do me anë dhe për një shkateruar njerë. Në ka vjerë në shumë me importojnë një makinë dhe në Europa, për një lopë një anë një faktukë, dhe 500 euro zdoganim. Kurse këta që importojë qumësht në Serbia ka me zero të veshër. E kuptonë sa së prapë dhe punonë qeveria shqiptarë. Po, qëfar prodhimi keni në ditë? Qëfar prodhimi keni në ditë? Qëfar sasije? Gati 400 litra qumësht në ditë. I shisën të gjitha ato? Po, shqitën. Shite se sot nuk ka qumë, sot ka kërkeshë të matë qumë, është tregu është boshë. Dhe me qëfar të shmimi ju a marrin grumbulluesit më sakt? Pra ju a kanë rritu, ju a kanë ullur të shmimi në blerjes? E 75 me të veshe, 75 lek vjetra me të veshe. Po, shmimi është rritu, janë rritu të dëmhalo ushqimet bazë të blektorisë, dëmhalo janë rritu gati me 100%, dhe është rritu të shmimi me gati me 20-30%. E kuptonë, ne prapë, pëndihemi në vështimësi. Po, dhe që shini se zgjidhjet situatës? Zgjidhjet situatës, Ministria Mujësisë duhet ullet urgentisht, e kemi thënë e sërthënë, për nuk ka, ata nuk asë nuk duhet atim fare një, asë nuk kanë ndërmend pare, shflasim e ne, duhet ullemi në vendet, të ndalojnë që zbend importin në vendet e huaja hirë, që marri, qumë, që marri, andi, të hekin doganat për të futur lopë në Shqipëri, se pagon, ta thashe dhe njëherë, pagon 500 euro dogan të importosh një lopë. Pra, që të merë një më falë, të merë një lopë nga vëndet të tjera që kam prodhim më të madhë, po themi? Po, mos kam prodhim më të madhë, kam, por Shqipëria sot nuk kam me edhe të duash të blesh lopë, sot lopë të shkrejnë, ka 4-10, 5-10, gati 7-8% lopë, nuk e ku i gjenë me edhe, su të ketë blerë sot nuk ka gjetë gjallë, që t'importosh lopë në vendet e huaja dhe vaj i bje që t'pagosh edhe 2.000 euro është lopa, i bje që t'pagosh një 5-600 euro zdo ganin, të vejnë gati me i makin një lopë dhe me. Pra ju thoni që grumbulluesit më tepër i Leverdis, prodhuesit më sakt, që të produkteve të bulmetit, që të importoj lënd të parë, se sa të marri qumë shtë nga ju? E kjo është mënyre që veris dhe me për të falimentuar, për të vrarë dhe madhëm blektorë dhe bujësim tërsi. E kema su, kjo është, këtu bëllozën një politikë dhe më nuk e di se kush e menagjon dhe kush e financon. Kjo është një, nuk di se si ta kjoj, dhe më është një vrasje e blektorisë shqiptarë. Po mundohen me shdo kush kuptoje, i hekin aksizën shdo malë, i hekin aksizën qumshit pluri, i hekin aksizën e jeti doganën kjushit ose hirës i bina Serbia dhe qëmë se një ferme shqiptarë do të importoj e zem 30 mështira nga vërën dhe huaj i bilë paguaj 15.000 euro të vërshet doganë e ku qëmë se politika është polozë. Pra jenin disa avantajme importuesit në produkte dhe importit nësak. Kjo është është e vetë qëllimshme, jo se nuk dhine, e ben ka stile të nëhajkën e këtë të në shdukin në të vetë. Mirë, ju kërkoni... Në kishë ka që ka që... Po, më falë, zoti Qela, një moment. Fermerët kërkojnë në mënyrë të vazhdueshme, subvencion në fakt nga qeveria, po mund vazhdoj ky sektor të funksionoj në këtë formë vetëm e subvencione? Subvencionet janë në gjithë botën, subvencionet... Unë se jetoj edhe Gjermani, herë Shqipëri, herë Gjermani, edhe Gjermani e subvencionon bujësin dhe blektorin.
që asë ka, asë 1% prodhimit brendshme ka, po prap ajo jep gati 10-12% prodhimit brendshme ajo vetëm vektorisë dhe bujqësisë Gjermanie dhe në. Asë i leverdisë. Po prap, bujqësia po që se nuk subvencionohet, bujqësia vdesë. Nuk e mbanë do të nuk. E kuptove? Po. Pasaj, ne kemi domëzdoshme, Shqipëria ka domëzdoshme, se këta pretendoj të bëjë turizm, po që të bëjë turizm, Shqipëri duhet edhe bujësi, se turizmi do të hajnë, do të pijë. Apo do të imajnë me mishë arabi, me qatë imajnë? Turizm. Pra, edhe njërë, që do ishte zgjidhja në këtë moment për sektorin që ju përfaqësoni? Qëfar do ishte ajo ndërhyrja imediate që kërkohet? Zgjidhja për blektorin, është subvencionim, si që kemi kërkuar, 100 lek për litër qumshi, nafta gjithashtu që për shpërndajat, nuk e di dhe unë se ku shpërndajat, se unë kam, unë s'kam marrë kur, ka 2 vjetë kjo, do me shpërndajat nafta, unë s'kam marrë 1 litër nafta. Do me 100 lek për litër qumshi pa limit, i bëm punë blektorisë shqiptare që i bëm për para, dhe heqje është doganimit, dhe heqje të vëshes, do me të importuar gjithë gjallë në vendet e huja. Se kemi marë fundum, nuk ka me. Në qofë se duhem do me që blektoria shqiptare të rikëthejet, në qofë se duhem mësej që ta të rikëthejnë këto fabrikat në lavatricet të qumshit serb, atëhere i bje që në të imbyllu me ne dhe të ikin farë, anë i ka jemi, se unë... Po, ju në fermën tuaj sa vetë keni të punësuar? Po, ne si familje, jam unë, usja dhe më maja. Pra, keni biznes familjar? Po, ne s'pa rrimë. Ne s'parim të gjimas, pa leke s'pagojmë do të njështë, ne me zi pa imbajmë, më punoj në Gjermani për të majnë një ferëm këtu, për të mbajdu gjallë. Se shpresoj dita ditës, më bëja diqka, po si që shofë, asna shteti, asna opëdita, nuk e kanë rëmen njëri para blektorin qëtarë. Mirë, mirë Zoti Çela. Një përfaqësuese të opozitës se kemi në studio, siç e thamë zonja Ilda Dhori, deputete e Partisë Demokratike për qarkun e Fierit. Kjo është situata e fermerëve sot? Fakt, ajo që tha fermieri zotria në fjalë është ajo që ai prek çdo ditë. Është realiteti që çdo blektor prek çdo ditë. Dhe e vërteta është që sot fshati po zbrazet. Për shkak jo vetëm të lëvizjeve demografike drejt zonave të urbanizuara, por edhe për shkak të largimeve masive. Dhe kjo është një lëvizje që ka kapluar mbar Shqipërinë. Atëherë çfarë duhet bëj sot qeveria shqiptare dhe ministria e bujqësisë në veçanti duhet patjetër të kthehet syt, të kthehen syt nga fshati, i cili jep një përqindje të konsiderueshme të GDP-së këtij vendi, i cili ka përqindjen më të lartë të forcave punëtore të punësuara pikërisht në sektorin e bujqësisë dhe të blegtorisë. Që janë të vetë punësuar më tepër, familjar mendoj. Për më tepër në kushtet e krizës që ne po jetojmë, duhet që ne minimumit të kthejmë syt nga fshati për të siguruar tregjet. Dhe për të letemi balancuar këtë inflacionin që po rritet çdo ditë, në kushtet kur ne nuk kemi as rroga të rritura, as pensione që duhet të rriteshin ose të rritura, ose as subvencion të qytetarëve shqiptarë për krizën, pra minimalisht ne duhet të japim një shtys bujqësis blektorit shqiptar, fermerit shqiptar, që ai të ketë mundësi të mbaj ato fermat, të shtoj madje dhe të shtohet prodhimi vendas, të incentivohet prodhimi vendas. Dhe ajo çfarë tha para folci, fermeri shumë i nderuar në fjalë, ishte pikërisht mungesa, jo vetëm mungesa e incentivimit nga ana e qeverisë, por për kundra zi shkopin në rrota që vendos për importin e lopëve, foli të racave më të avancuara, cilat prodhojnë shumë më tepër, racat hibride sot prodhojnë shumë më tepër dhe kanë eficiencë shumë më të madhe në prodhimin e qumshtit. Kjo është një politikë që duhet ishte që në fillimin e krizës në qendrën e vëmendjes ministrisë. Absolutisht është e papranueshme të paguhet doganë, sikurse për një automjet luksoz, po themi për një mështjer apo për një lop, e cila jo vetëm që do t'i shërbej atij fermerit, po do t'i shërbej tregut shqiptar mbi të gjitha dhe në fund fare dhe zinxhirit përfundimtar që përfundon me konsumatorin. Dhe sikurse bën sot në kushtet e krizës energjetike me të gjitha pajisjet e nevojshme për panelet fotovoltaike, të cilave ja u ka hequr TVSH-n në buxhetin e këtij viti në paketën fiskale 2023, unë nuk e kuptoj se si mund vazhdohet me TVSH për gjën e gjallë, e cila është aja minimumi për të kaluar më pas në mungesën e subvencioneve për
fillojmë që ke pjesa e heqjes së këtyre shkopinëve në rrota. Para një viti vendosën 10% në TVSH-s mbi të gjitha inputet, të cilat ishin 2 deri në 3 fishuar para një viti, u vendos edhe 10% nga ana e qeverisë me paketën fiskale të 22-shit. E rëndoi akoma më shumë fermerin. Çmimi i naftës në shifrat pa llogaritura dhe të paparashikuara sot rëndon fermerin i cili, jo vetëm që nuk është subvencionuar me çmimin e naftës, jo vetëm që i ka bler këto inputet bujqësore 2-3 herë më shtrenjt se sa po themi 2 ose 3 vite më parë, jo vetëm që nuk ka përfituar asnjë subvencion dhe këtu flas në tërsinë e fermerëve. Jo në raste cilat një pjesë kanë përfituar, por ato nuk janë e përgjithshmja, nuk janë ato tabloja e gjithë fermerëve të pse kanë përfituar vetëm një pjesë. Por sepse politika, kjo është politika që ka zgjedhur Ministria e Bujqësisë, që do të ka vënë një fond X për të subvencionuar fermerin, marim rastin e naftës, 14 milion dolar për 2022-shën, dhe ne sot vazhdojmë të dëgjoj ministrin e cila ato deri në dhjetor do vazhdoj shpërndarja e naftës. Nëse e nderuar ministre ke një fond X në dispozicion dhe aplikimet kanë përfunduar që në muajin shkurt mars, ti 2-3 javë është hapësira kohore, duhet fillohet alokohet ky fond dhe të shpërndahet nafta te fermeri, sepse atë naftën e do për prillin, për majin, qershorin, për gushtin dhe shtatorin kur ka të mbjellat e tij dhe nuk mund të shërbej nafta një pompe vaditse në dhjetor. Kur praktikisht fillon viti tjetër, është stinë e lagës dhe fillon aplikimi për sezonin tjetër. Kjo është thjesht një çështje politike që me anë të kësaj naftës dhe këtyre tolonave të naftës, qeveria mundohet mbaj qytetarët ose fermerët le të themi të tigënjejmë me ato fushatat e shpërndarjes së tolonave të naftës para zgjedhjeve, pas zgjedhjeve kështu me radhë. Është mënyra dhe politika që ka zgjedhur, jo për ta nxitur bujqësinë dhe blegtorinë, por për ta penguar atë qoftë edhe në këtë mënyrën se si nuk i incentivon. Dhe cili është qëllimi final? Që pse qeveria do donte ta pengonte? Se do e kuptoja nëse do thoshit që s'është e aftë ta bëj si duhet punën, ka zgjedhur një skem që është e gabuar, po të thoni që do t'i pengoj, është e qëllimshme, e tha dhe zoti Çela në fakt, duan pa e lënë situatën. Shiko, unë nuk po them e qëllimshme, unë po them që nuk ka marrë asnjë tentativë për ta ndryshuar situatën, edhe për ta kthyer atë në favor të fermerëve dhe blegtorëve, siç po bën me shumë mirë dhe është një gjë pozitive me investitorët për panelet diellore, për format alternative të energjisë, për makinat elektrike, për t'ulur ndotin dhe për t'ul kursimin, për të kursyer më shumë energji. Por të njëjtën gjë duhet ta bëj për bujqësinë. Nuk jam në atë grup që subvencionet janë gjithçka për fermerin, por nafta për pompën vaditse që blihet me taks qarkullimi, kjo është absurdi. Nuk ndodh në asnjë vend botës sepse e blej naftën me gjysmën e kostos që e blen në treg një qytetar i zakonshëm. Ndërkohë që në Shqipëri e blen naftën më shtrenjtë fermeri sesa le të themi një qytetar në qytet për automjetin e tij e tjerë. Këto janë absurditetet shqiptare dhe thjesht nuk ka pasur asnjëherë kjo qeveri në fokus fshatin, blegtorin dhe bujqësinë. Thjesht e ka shfrytzuar për qëllimet e veta kalimtare elektorale. Të njëjtën gjë vazhdon të bëj dhe nuk e ka parë asnjëherë me prioritet të saj. Mirë, se do të shpërndajmë diskutimin se kemi pjesë edhe dy të ftuar të tjerë, zotin Eduard Sharka dhe zonjën Teuta Nunaj Kortoçi. Sharka, pse kemi ardhur në këtë situatë? Pra po flasim për mungesë të qumshtit të lopës në treg. Çfarë ka ndodhur? Po, është fakt që numri i gjethe dhe i timtave ka rënje drastike dhe sot kemi mungesë të produktit vendas në treg dhe në industrinë agropërpunuese. Sipas meje ka disa arsye që ka ndodhur. Unë do të rëndisja e para në mungesë një strategjie dhe në munges të studimit të kushteve specifike që ka të përvendyen, ne quam me politikat gabura fiskale, quam në humjen e interesit për mbështrimin e blegtorisë. Realisht, ne kishim një sektor ekstensiv, me këtë nënkuptoj që shumë ferma të vogla ose familje bujqësore mbanin një deri në tre gjethë, dhe ishin një lloj zhvillimi ekstensiv i blegtorisë, por ishte e përhapur pothuajse në të gjithë fshatrat në zonat rurale dhe ishte efektive sipas meje në këndvështrimin profesional,
sepse shfrytëzonte ato resurset e ngasrat vogla, ne sipërfaqe me sa 2 dhe 3 gjethe fermeri plus zinte kohën e punës, shfrytëzonte ato mbetje teknologjike të kulturave tarave dhe realizonte një produkt shtesë, një tarë shtesë për familjen e tij. Mirë po ç'ndodhi? Në momentin që u hoq të vëshej u bë 0% për blerje nga fermerët, pikat e grumbullimit e ulën çmimin e blerjes së fermerëve dhe humbi interesi edhe për këto, për blekturinë ekstensive, humbi interesi për të mashtruar gjethë. Realisht ishte një punë e vështirë, dihet që ne duhet shkojmë drejt standardeve të Evropës, drejt fermave të organizuara etj., por nuk i kemi kushtet sepse nga sërzimi i tokës edhe trashëgimia që kishim dhe mungesa e sipërfaqes e infrastrukturës për të krijuar ferma moderne që plotësojnë nevojën në vend për produktin vendës, për mua duhet një politikë që shndërimi nga bujqësi ekstensive në bujqësi intensive të vinte në një mënyrë të zbutur, sepse ne kishim një traditë të popullsisë rurale që ishte mësuar dhe e bënte me shumë dëshirë këtë mbashtrimin e blekturisë në mënyrë ekstensive. Deri para 5 vitesh ishin gati 7% e prodhimit që vinte nga ky sektor. Sot një rënje drastike, humbi interesi, i shitën, i therën, baktit edhe sepse s'kishte interes, vajti një litër qumësh 30 lekë të reja, ishte pa interes. Kjo solli një rënje të numrit të krerëve dhe paksim të prodhimit. Për timtat, edhe këtu humbi interesi, ne kemi një mungesë politika fiskale jo incentivuese, por penalizuese, dhe radhe numri i timtave. Nuk është logjike, është një punë e vështirë që ti thuash një triu le shko dhe bëj bariu. Nuk ishte nevoja, sepse është punë që nuk do një kualifikim të madhë, si që flitej për akademi të barive, por thjesht do në të incentivuar që të kthehem në një biznes i sigurt, që një i ri që kishte pasion, apo që ishte pa zoti për të bërë punë tjera, të merej të kishte interesin për të marrë me kujsi dhe të kishte të garantuar të ardhura. Gabimi tjetër ka qenë, ne sot jemi vetëmi vend në rajon dhe në Evropë që paguajmë të vëshet për bulmetin apo për produktet vektorale që kalojnë në rrugë formale në treg. Ju si konsumator ose ne si konsumator kër e blejmë në dyqane paguajmë deri në 30% të vëshet, sepse për lëndën e parë që blejt e fermeri është shumë të vëshej shtas konsumi dhe gjithë politikat e rajonit dhe të Europës bëjnë për të rritur konsumin dhe për të ndihmuar shtesë nevoj aplikojnë të vëshej shkallë ndryshme. Mesatare e Europës mund tjetë 6%, ne kemi 30%. Kjo është dhe një nga arsyet që kemi çmimet larta të nën produkteve të bylmetit në tregun tonë. Një moment, zotë Sharka, se s'kemi vetëm çmime të larta, po kemi edhe faktin tjetër që mungon fare produkti, dhe ne e kishim zotin Dashamir Çela vetëm pak sekonda më parë, fermer, dhe tha që jam i disavantazhuar, sepse në momentin që unë dua të importoj gjë të gjallë tjetër, pra kafshë të tjera, lopë të tjera në mënyrë që ta shtoj fermën time, pasi produkti mua ma kërkojnë gjithin dhe e shes të gjithin, vjen për balë situatës që favorizohen produktet e importit. Ekziston vërtet kjo konkurencë, po theme pandershme në tregë, mes fermerit shqiptarë dhe produesit serbë, po theme. Po, bile ka edhe shkelje të marveshët sefte, sepse produktet bujqësore cilët subvencionohen dhe në trajanin në Serbi, në Macedoni, rinë tek net pamarkura me tarifën dogan, që është një pikë marveshët sefte e cilë është shkelur, sepse pikërisht marveshja e CETA-s është bërë në mbikëqyrjen e bashkimit evropian dhe ka synuar këtë qarkullimin e lirë të mallrave për të ofruar standardet e bashkimit evropian, por derisa të krijohet tregu për bashkët, është parashikuar që produktet e subvencionuara në vendin të mos dëmtojnë produktin në vendin tjetër dhe është vendosur që të ketë tarifë. Qeveria jonë nuk i aplikon këto tarifa dhe kjo ka sjellë një evazion të produkteve të rajonit. Por unë dështoja, ajo që tha Dashamiri është një dukuri e re që ka ardhur, sepse tregu është flesibër dhe lëviz raporti kërkes ofertë, nga që
u zhduken blegtoria ekstensive, ra numri krerve, ra prodhimi, nevoja, nuk është se kërkesa në treg e shritur, për ra oferta, sepse konsumit e këne e shullur për shkak largimit popullsisë, për shkak tritjes shmimeve, po aq shumë ka rënë oferta, sa që kërkesa tani është më e madhe nga oferta, edhe ka një rritje të shmimit dhe mund të ketë interes përkohshëm për të rimarë, për të blerë gjethë edhe nga importi. Edhe këtu, si gjitha politikat fiskale që godasin kujsin, edhe kjo të vëshëja që u fol, është një pengesë tjetër për të plotësuar këtë nevojë të momentit. Ne kemi në asnjë vend të rajonit nuk aplikohet 20% të vëshë për prodhuesit bujqësor. Trendi i Evropës është prodhuesit bujqësor nuk paguajnë tatime në shitje, sidomos tatimi vlerën e shtuar, dhe kompensohen për gjithë tatimet që paguajnë në blerje në kosën e prodhimit. Tek ne jemi jashtë këtij trendi, tek ne pavarësisht se kryeministri deklaron që ne nuk kemi taksën bujqësi, po fermerët paguajnë taksa indirekte më shumë se çdo fermer në Evropë, dhe kjo ka çuar në humbjen e interesit dhe ka kthyer i rentabël sektorin bujqësisë, ka humbur interesin, po shpopullohen zonat rurale dhe sot jemi përballë faktit që kemi një ofertë të vogël të prodhimit vendës dhe edhe pse ka rënë kërkesa është më e madhe dhe kemi rritje të çmimeve për konsumatorin tek. Ka zgjidhje, por nuk nga kjo qeveri nuk duket fjasi, sepse zgjidhja fiton që nga buxhetimi, edhe po çikosh buxhetin e vitit 2023, është për të ardhur keq. Unë e lexova relacionin që mbështeste pjesën për bujqësinë dhe blegtorinë, dhe ajo që më bëri më shumë përshtypje ishte që kishte një planifikim që nga 500 gjoba që do vijeshin 2022-shin, në 2023-shin do planifikoheshin 400 gjoba. Mjafton ky tregues të tregon se me çfarë serioziteti ose çfarë përkushtimi kanë ato punonjës të Ministrisë Bujqësisë apo të qeverisë që merren me buxhetimin dhe çfarë cilësie. Thuash, pika e parë ishte që do rritet me 15.000 numri i pulsuar e bujqësi. Mjafton ky tregues, ky indikator që ta xerosh komplet atë relacion dhe që është një buxhet i pastudiuar, është një copy paste i buxhetit të vitit kaluar, sepse të flasësh për shtim të punësimit në bujqësi është nuk është trendi kohës, sepse në bujqësi ne stonojmë nga vendet e tjera, kemi standard tjetër, ne punsojmë si zhveta dhe zonat deputete 40% të forcës sa për punë është punësuar bujqësi, por për faktin sepse ne kemi punimet pa mekanizuara, kemi mungesë teknologjie dhe bëjmë shumë punë të rëndomt me krah, gjë e cila do të jetë synim për ta eliminuar dhe për ta mekanizuar dhe për ta përsosur për të futur teknologjinë. Për çfarë drejt motorizimit? Mirë, zoti Sharka, vetëm një moment. Do të kemi tani pjesë të diskutimit edhe zonjën Teuta Nunaj Kortoçi, ekspertë ekonomie, për të ndalur pak te skemat e subvencioneve që ka qeveria. Nunaj, përshëndetje. Përshëndetje. Nëse më lejohet për para se të thise pak për subvencionet, duhet të shpreha diçka në lidhje me politikat e qeverisë, të cilat lidhen drejt për drejt me pjesën e subvencioneve. Në gjithçka që u tham para forcit në nivel mikro, duke prekur realitetin shumë afër dhe duke ndjerë drejt për drejt problematikat e përditshme, unë do ta ngrija problemin pak në nivel makro, duke marrë konsiderat nivelin aktual të ekonomisë. Dhe në total, nëse do ta analizonim ekonominë tonë aktualisht, do thoja që është një çorientim total e ekonomisë, ku qeveria akoma vijon të pas 9 viteve, 10 viteve pushtet, vijon të mos përcaktojë ende modelin e zhvillimit të ekonomisë. Pra, ne nuk kemi asnjë ekonomi bujqësore, sepse tashmë nuk paralizojmë, do të plotësojmë kërkesat vendese. Nuk kemi më asnjë ekonomi industriale, sepse ne nuk prodhojmë shumë pak realizi produkte, prodhojmë industriale dhe më shumë importojmë. Dhe tregu në këtë rast po detyrohet në mënyrë të sforcuar të drejtohet importit. Dhe ajo çka është më e vështirë dhe më e rëndë dhe më problematike aktuale, është pikërisht pjesa e tregut bujqësor dhe blegtoral. Dhe kjo në këtë rast ende nuk ka një kampanë për qeverinë, duke qenë se prej kohësh nishin të deklaruara situatat, pra mungesa ose rënja në numër shumë të madhë, gati 50%, po ta krahasoj me 50 vite më parë të numrit të krerve, mungesa e qumshit, rritje e çmimeve, dhe të gjitha tani qeveria çfarë bën, ja faturon të gjitha çmimet e larta krizës së luftës Rusi-Ukrainë, dhe nuk merret seriozisht me zgjidhjen e problemit.
Në të gjitha rastet që analizojmë pjesën e problematikave, ne dhe shohim që blegëtoria që është një sektor shumë i rëndësishëm, është i lidhur me bujësinë. Lëndën e para për mirëritjen e kafshëve ajo merr në bujësi, rritja e çmimeve rrit kostos. Bujësia është i lidhur me turizmin e agroturizmin, sepse nëse ne duam zhvillim turizmin dhe agroturizmin, ne kemi nevojë edhe për këto produkte blegëtorale. Për shembull, nga sezoni i turizmit në këtë vit, në muajin ngushtë, dhe vetë po të pyesi banorët e zonave të jugut, Dukat dhe Mrav, thonë që nuk ka, vetëm 4 tufa kanë në gjithë Dukatin me të blegëtorisë, sepse kjo vjen pikërisht si pasojë e uljes së numrit të krerëve, shitja e tyre, largimi i vetë fermerëve dhe largimi i blegëtorëve, pasi ata nuk e shikojnë më si një shpresë. Pra nëse deri tani ata kanë qëndruar me shpresën që gjërat të përmirësohen, tani kanë filluar të marrin fatin e tyre në dorë, thonë okay, gjërat këtu nuk po bëhen, atëherë unë duhet të zgjidh të ardhmen time duke punuar në Maqedoni, në Greqi ose vende të tjera, edhe në këtë rast si një blegëtor. Këtyre situatave, qeveria nuk i përgjigjet me masat cilat duhet çoni në zgjidhje të problemit. Pra aktualisht ne kemi pasojën që nuk kemi shumë të tregë në sasinë që në nevojitet, kemi, ose dhe kur e kemi, kemi me nivele shumë të larta, kemi mungesën e dijes. Dhe këto, ja, pasoja vjen si pasojë e shkaqeve, të cilat lidhen jo vetëm me faktorët e jashtëm, por njëkohësisht me mungesën dhe të politikave publike dhe njëkohësisht me menaxhimin e publikave. Pra nuk po di më se çfarë duhet të bëj. Kjo lidhet edhe me pjesën e subvencioneve. Subvencionet në bujësi, pavarësisht se përfshihet edhe sektorin e blegëtorisë, pavarësisht se në vitin për vitin para pasardhës 23-shin parashikon të jenë në nivelet më të larta, nuk janë ato të cilët do na çojnë në një zgjidhje të problemit. Pra neve si vend, do mbështesim importin që produktet tona ushqimore të importojnë, apo do mbështesim fermerin dhe blegëtorin që produktet tona ti prodhojmë në vend. Përvoja jonë, historia jonë, ka treguar që neve mund të realizojmë prodhimin e produkteve, jo se do zhdukim importin, sepse ka shumë produkte të cilat tregu mund t'i korrupti. Paktën për produktet bazë të cilat neve i kemi në përdorimin e përditshëm, djathi i qumshit, kosit, në këtë rast ato nuk duhet mungojnë dhe duhet mbështetur pikërisht fermeri dhe blegëtori. Edhe kjo lidhet me tërësinë e politikave sociale, me tërësinë e politikave demografike, largimi i të rinjve në emigracion, mungesa e dëshirës. Po, ka reduktim të fermave të vogla, është fakt. Po, ka një reduktim të fermave të vogla, por ka dhe një problematikë, sepse këtu kemi dhe një formalitet i arsyeshëm shumë të madh, pasi dhe vetë ministria dhe ministria e bujqësisë e deklaron që po vijon ende të regjistrohen ferma, pasi nuk janë të gjitha të regjistruara. 85%, më fal, 85% tha zoti Hoxha, Donjaldo Hoxha. Nga shoqata e prodhuesve. Po, dhe edhe vetë qeveria në këtë rast, në mos gaboj në shifra ishte diku te 75.000 ferma në këtë rast dhe rreth 10-11.000 janë ato që janë të regjistruara. Pra, në mos e them gabim me shifrat, por ajo çka është informale është shumë herë më e madhe se sa ajo është ferma formale. Dhe informaliteti është një arsye tjetër shumë e rëndësishme në gjithë të nivel makro që e dëmton tregun, sepse ai që është fermer ose blegëtor formal është detyruar të paguajë gjithë ato taksa dhe taktime të cilat u parathan, ndërkohë që ai është informal, ai të gjitha të ardhurat i ka të patatushme. Dhe kjo në këtë rast e vështirëson gjithmonë edhe më tepër sektorin. Qeveria në këtë rast përmes subvencioneve duhet të ketë të qartë që nëse unë do derd 5 lekë nga buxheti i shtetit, çfarë rezultati do më presi? Dhe të gjitha këto subvencione që bëhen mungojnë në këtë rast. E para e transparencës së subvencioneve dhe e dyta, raportet analitike për të evidentuar çfarë ndryshimi solli ky subvencion. Pra nuk mjafton vetëm të deklarosh para dhe t'i japësh paranë. Po duhet që kjo para të shkojë atje ku duhet dhe të japë një dhe rezultati. Si shumë paralel me rastin e Bashkimit Evropian ose Komisionit Evropian, i cili prej vitesh tashmë funksionon me një politikë ndryshe. Asnjërit nga vendeve nuk i jep më para, qoftë edhe vendeve anëtare, për të investuar ko ata duan, po thonë, na sill një projekt,
nëse projekti është i dur, neve investojmë. Pra edhe qeveria në këtë rast, nuk mjafton vetëm të japi para nga buxheti i shtetit, pra duhet të japi para që nëse të japi një rezultat, ai investim që realizohet, dhe njëkohësisht ky investim që realizohet të zgjidhë një problem. Dhe unë këtu shikoj që orientimin total në këtë rast që ka ekonomia shqiptare, dhe aktualisht po bëhet gjithmonë e më e vetëdijshme tek sektori bujqësor dhe tek sektori i blegtorisë, të cilët neve i ndjejmë shumë më tepër, sepse neve i kemi mungesa të jetës sonë të përditshme. Dhe kjo është arsye në këtë rast që ndjejmë gjithmonë edhe më tepër këto dhe mungesash, duke qenë se neve gjithmonë çdo ditë shpenzojmë për ushqimin. Nëse kemi një rritje kostos në teknologji ose të çmime, ne mund ta spostojmë këtë blerje për një periudhë tjetër, por nuk mund të spostojmë blerjen e ushqimit. Ndaj në këtë rast sërish vë theksin tek politikat e duhura publike, dhe jo se mungojnë ekspertët, jo se mungojnë analizat nga ana e tyre, por shumë më shumë një mungesë të politikave të duhura ose efektive të qeverisë për ta zgjidhur realisht një herë e mirë këtë sektor, pra të nisi një lloj reforme që ky sektori pas X vitesh të kemi kryer një rezultat, një produkt, kemi një produkt. Po, zonja Dhori, për pjesën e subvencioneve doni të shtoni edhe diçka? Po, në fakt është e ditur që fermeri shqiptar subvencionohet shumë pak në raport me kolegët e tij në vendet e rajonit, aq më tepër në vendet e Bashkimit Evropian. Një fermer në Shqipëri, si pas për logaritjeve të FAO-s, përfiton rreth mesatarisht 3 euro për hektar subvencion, ndërkohë që 42 euro për hektar shkojnë si shpenzime që i jep Ministria e Bujqësisë, por që shkojnë destinacion të institucionit, të pagave, të gjitha pjesës administrative të subvencionit apo të bujqësisë në tërësi. Pra në sektorin institucional. Ndërkohë, çfarë ndodh në vendet e rajonit? Marrim Kosovën për shembull. Rreth 69 euro për hektar është mesatare që përfiton një fermer në Kosovë subvencion, që duhet pas parasysh që Kosova ka një buxhet më të vogël se sa Shqipëria. Marrim shtetet tjera, Bosnia mbi 60 euro për hektar dhe pastaj nëse do të shkojmë te mesatarja e vendeve të Bashkimit Evropian, ajo është 400 mbi 400 euro për hektar, nga të cilat 274 shkojnë direkt në dorën e fermerit. Po mirë, se kemi vetë diçka. Shumë, po. Diçka që doja të shtoja, shumë e rëndësishme është mirë menaxhimi dhe destinimi direkt tek fermeri dhe rezultati final që fermeri i marri këto fonde, sepse kemi rastet pa numërta që janë edhe denoncuar edhe mediatikisht ku fondet e i pardit apo fondet e alokuara nga qeveria për subvencionin e fermerve në fakt janë marrë nga administrator të inceneratorit të Tiranës në shifrat konsiderueshme mbi 300.000 euro, janë marrë nga njërës të lidhur me lidhje nepotike me pushtetin lokal apo ato qendror e kështu me radhë. Pra një lloj seleksionimi jo i drejtë i fermerëve të cilët janë përfitues të fondeve. Ju lutem nga regjia më ktheni edhe një herë grafikun që tregon pjesën e informalitetit në sektorin e bujqësisë, ku përfshihet edhe blegtoria. Se nëse informaliteti është në masën që jemi duke folur, 85% ose për ta bërë një llogari, pra kemi ferma me nipt 61.836, ndërkohë që është 355.000 totali. Atëherë qeveria si ndan subvencionet, si mund të shpërndaj? Se është dhe kjo një penges... Ne gjithmonë për aplikim, për subvencione, flasim në fermerët që kanë aplikuar, që kanë të gjithë kriteret për që në përfitues dhe në mënyrën e shpërndarë, sepse një fermerë që nuk është Po pra, në total, mbështetja e qeverisë për bujqësinë si mund shkojë kur jemi edhe në këtë masë të informalitetit? Mendoj që kjo duhet të vi në rast se ne kemi një shpërndarje të drejtë të subvencioneve. Në fermerët aplikues, këto që janë pajisur me nip, pa dyshim që kjo është mënyra dhe politika më e mirë, mendoj ndërgjegjësuese për të gjithë fermat dhe blegtorët e tjerë që kanë ferma të paregjistruara. Pa dyshim që ato do të nxiten dhe unë i ftoj të gjithë që të kalojnë pjesën e formalizimit, por çfarë nxitje japim ne këtyre blegtorëve me ferma që ende nuk i kanë të formalizuara për të kaluar në procesin normal ligjor, kur ai në fakt nuk ka asnjë lloj përfitimi, përveç se do t'i duhet
të paguajë më shumë taksa në shtet, kur ai është i paçpres për të përfituar subvencionim nga kjo qeveri, sepse në mendjen e tij, ai blegtori në MZQ është i bindur që do e di ai se kush do të përfitojë. Ato blegtorët që janë të lidhur, që kanë marrëdhënie të mira me pushtetin dhe kjo është mentaliteti dhe ky është miti i krijuar tashmë, që në fakt qeveria me veprimet dhe aktet e saj, thjesht sa e përforcon dhe absolutisht nuk ka bërë asnjë lloj akti për të fituar besueshmërinë e fermerëve të tjerë dhe t'i kalojë përmes sistemit të drejtë të formalizimit, të tashmimit, por edhe të subvencionimit mbi të gjithasë. Çfarë do taksash do paguaj kur ai është në prag falimenti nuk subvencionohet. Zoti Sharka, po ju flas si konsumator, se mua më bën më dhe shumë në dyshim. Fakti që thuhet mungon qumshti i lopës, dhe po marrë shembullin konkret. Atëherë unë shkoj në supermarket çdo ditë dhe nuk kam parë që ndonjë ditë të mungoj djathi i lopës, për shembull, apo kosi i lopës, apo edhe qumshti i lopës që shitet. Çfarë po ham dua të di? Ndoshta kjo nuk është specialiteti im dhe e vërtet sot pretendimi i shoqatës së agropropunuesve ishte që në rezervat e subjekteve agropropunuese ka shumë pak rezerva për djathës stazhenuar i cili do dalin në treg me vonë. Ndoshta tani nuk është ndjerë, po do në muajt e ardhshëm do kemi mungesë të produktit vendas. Unë nëse më lejoni doja të shtoja diçka dhe të kundërshtoja zonën eksperte në lidhje me subvencionet, sepse tha një shprehje që nuk zgjidhet me subvencione. Dhe zonja deputete e tha një argument nga ato që do thoja unë, që ishte ndërkohë që vendet e rajonit dhe të Evropës subvencionojnë, është një argument i mjaftueshëm që subvencioni është i nevojshëm, bujësia është i domosdoshëm bile. Por do të shtoja edhe disa argumenta tjerë që bujësia pa subvencione nuk mund të ekzistojë, sepse kemi një kompleks problemesh që ndërthuren. E para dhe kryesore është që sigurimi ushqimit ka lidhe me sigurin kombëtare. E dyta është që kemi fenomenin e shpopullimit zonë rurale që duhet frenuar. Dhe një nga mënyrët e frenimit është që ata të merren me bujësi dhe me blegtori, sepse ky është dhe sektori që pothuajse është i zakonshëm në këtë zonë dhe që të merren me këtë duhet të subvencionuar. Atëherë dalim te mënyra, sepse në rast se para e publike injektohet mënyrën e duhur në sektorin e bujqësisë dhe të blegtorisë, është investimi më rentabël që mund bëjë një shoqëri apo një qeveri apo një shtet. Në rast se bëhet mënyrë e duhur dhe ne mas shumë diskutimeve me ekspert, me fermer, kemi çuar një propozim në qeveri që zgjidh shumë probleme. Është nuk përputhet me standardet e bashkimit evropian, sepse edhe ne si natyrë, si ekonomi, si kemi shumë specifika që na dallojnë nga bashkimi evropian dhe jemi në faza që bashkimi evropian i ka kaluar dekada më parë dhe pikërisht kjo na favorizon që zgjidhjet që kanë ofruar, që kanë implementuar ato për të zgjidhur problemet që kemi ne sot, ne mjafton ti marrim dhe ti përshtasim me kushtet tona specifike dhe ti implementojmë. Po. Zoti Sharka, më fal. Po, se jemi në limitet e kohës dhe unë dua ta bëj edhe një pyetje tjetër. E pranoi edhe zoti Çela, fermer, pra në nisjet e edicionit që çmimi me cilin ja blen qumshin është rritur në fakt. Po gjithsesi mungon qumshti. Nuk ka qenë kjo një lloj incentive për prodhuesin? Apo prap kostot janë aq të larta sa kemi një rritje aktuale të çmimit të blerjes së lëndës së parë nga fermat, sepse kemi një ndryshim të raportit kërkes-ofertë. Është rritur, ka rënë oferta, edhe kërkesa është ulur, por është shumë e lartë nga oferta dhe kur kemi këtë raport kërkes-ofertë, kemi rritje të çmimeve në treg. Kjo është shkaku që janë rritur çmimet. Por llogaria nuk bëhet për këto momente që po kalojmë. Siç e tha zonja eksperte, duhet kemi një strategji. Sot aktualisht qeveria shqiptare nga 2021 deri tani është gjasme duke harkuar, por nuk ka strategji. Ne nuk kemi politika, ne nuk kemi, duhet ngrihet një strategji kombëtare, kur në strategjitë më pashme është përcaktuar që turizmi, bujësia dhe turizmi janë sektor prioritar të ekonomisë shqiptare, por këto dy vite jemi pa strategji dhe pa politika bazë. Nuk mungojnë ekspertët, siç e tha zonja, nuk mungojnë argumentet dhe po të ketë vullnet dhe dëshirë dhe për të frenuar shpopullimin e zonës rurale dhe për të garantuar. Nëse lejohet diçka, një fjalë. Nuk ai shumë shkurt se kemi vetëm pak sekonda, ko jemi në fund, po më falni. Vetëm një fjalë shkurt do thoja.
E para për të korrigjuar zotin Sharka, pra nuk u shpreha që jam kundër subvencioneve, por për kundrazi, pro subvencione që duhet jenë efektive. Pra qeveria nuk duhet mjaftohet me faktin që duhet dhënë para. Por këto para të shkojnë atje ku duhet. Dhe e dyta, për sa i përket mungesës së produkteve. Përgjithsisht në Tiranë unë gjykoj që asnjëherë nuk kanë për të munguar produktet bazë, pavarësisht çmimit që ato do jenë. Sepse Tirana është tregu më i madh në vend dhe njëkohësisht kryeqendra ose pika më e rëndësishme ku aty gjenden gjitha. Por problemet në këtë rast do gjenden në këtë mungesë do shihen shumë në qytetet më të vogla ose në qytetet të cilat të gjitha aktivitetet në tyre kanë mbështetur tek pujësia, sepse Tirana në këtë rast është një treg i cili konsumon më shumë produkt dhe nëse kriza do vijë në Tiranë, atëherë në këtë rast situata kambana do jetë shumë herë më e madhe. Ndaj gjykojnë në kësë duke ndihmuar banorët e zonave rurale për me subvencionet të cilat jenë efektive, pra nuk duhet mjaftoj Shqipëria vetëm t'japi para, por duhet t'japi rezultat për para. Jep shumë parë, zonë, të asumë rajon jep shumë parë. Të gjithë për të tregun, përfshirë në kërës të tregun e blektoris. Mirë, nuna i të falenderoj, zotë Sharka, falemderit që ishtë me ne sot. Falemderit juve, nesi. Falemderit juve. Zojan Thori, faleminderit që ishit në studio. Faleminderit. Kemi ardhur në fund të MCN Ekonomisë, jemi nesër në orën 16:00.